Qeveria synon që me strategjinë e ri të mbrojtjes sociale të nxjerr nga skema e varfërisë 110.000 fëmijë të familjeve në nevojë. Kështu deklaroi Denada Seferi, zëvendës ministre e shëndetësisë dhe mbrojtjes sociale, e cila thot se përveç ndihmës financiare do të përfitojnë edhe njësër shërbimesh të tjera integruese. Ne kemi prioritet fëmijët të cilët janë pjesë e familjeve të skemës ndihmës ekonomike. 110.000 fëmijë për të cilat do të ndërtohet dhe do të shikohen programet e posaçme, ndërkohë që fëmijët me aftësi të kufizuar, përveç skemave në kesh dhe përfitimeve që kanë, të cilat do të rishikohen, kanë dhe paketën e tyre të shërbimeve të integruara. Një nga problematikat e personave me aftësi të kufizuar është edhe aksesi në arsim. Sipas të dhënave zyrtare, vetëm 32% e popullsisë me aftësi të kufizuar 15 vjeç e lartë kanë përfunduar shkollën e mesme. Nëpërmjet punonjësit social dhe sistemit të referimit që është ngritur mes drejtorisë arsimore dhe ministrisë së arsimit, ata do të jenë së bashku me ta deri në regjistrimin final të çdo fëmie i cili mund të marrë edukim. Për të mbështetur të miturit, strategjia sociale ka të integruar edhe një plan garancie për fëmijët e familjeve në nevojë, që do e shoqëroj nga 0 deri në moshën 18 vjeçare, me ndihmë financiare, strehim social, punësim për prindrit dhe njësër shërbimesh të tjera ndihmëse.